Faleminderit Vin, përshëndetje, kënaqësi. Zoti Sula, nisur edhe nga një deklarat, nga një konferencë për media dhe bërë dije nga Kryeministri Rama për mundësinë e gjetjes së naftës në Shpirag, ju keni patur një reagim në rrjetin tuaj social në Facebook. Çfarë ju shtyni, ju shtyu të bëni një reagim të tillë dhe si e shikoni ju këtë zhvillim të trumpetuar si një arritje madhe nga Kryeministri? Shumë sinqerisht, me kënaqësi më të madhe, me dëshirën më të madhe, me shpresën më të madhe, do uroja, sepse nafta nuk është asë e Ramës, nuk është asë e imja dhe asë një politikanë shqiptar, por është pasuri i gjithë qytetarëve të këtij vendi Shqipërisë dhe do uroja mbi shpirt që të kishim një rezultat të tillë, që të jemi të qartë dhe mos keq kuptohemi. Por, momenti, mënyra, sjellja, reagimi, për mua le shumë për dëshëruar dhe nuk është normal që do të thotë që në qastin të cilët ne do të kishim një rezultat definitiv, do të kishim një konferencë apo një deklarat apo të një konferencë nga ana e kompanisë së më njohur botërore Shell, atëherë do të ishte një lajm jashtëzakonisht do të thosha i madh për Shqipërinë. Por, përsa kohë, që nga viti 2019, që në kam parë, dhe tjetë e gratë e fundit e kompanisë Shell, daton në vitin 2019. Nga 2019 dhe 2023, dhe më thënë 4 vite, nuk kemi asë në deklaratë përsa përket punimeve të cilët janë kryer, apo e zhvillimet të cilët kemi në Shpirag. Gjithsesi, më letë dyshoj që situata politike të cilët të ndodhë kënë majorans, skandalet të cilët kanë përfshirë të majorans, problemet të cilët të përpësorit të ka kënë majorans, edhe problemet të ka kënë kënë apo politika në tërësi, e cilët në të loj dereje e kënë përfunduar, sigurisht mendoj që njërë saktuar apo e kënë majorans bën gjërat të cilët për te imaginatës e një njëriu normal, për të bërë të mundur që të kryojt për shtypja që qytetarëve shqiptarë, javë tjetër, e kam thënë dhe dy, do hame duke floriri, apo masi muja po vitin tjetër, edhe për të kryuar turbullira në trurin e migrantëve, në trurin e njerëz dhe turistë janë këtu, e qytetarëve shqiptarë, që, ore, se më kujtua shumë njerëz dhe po shikoja një moment të filmin të komedis prefekti, ku i thoshte ajria qazdim molletit, po të pësem qazdim që pëndi për 5 franga, që do këtë që këto, ju ore që të dashë qiptarë, mos qani po për 100 milion euro që ka hunë ke sterilizimin, po ke koncesionat tjera, së të që të keni miliarda, që pëndi për 100 milion euro të cilët janë ka një për këtu, pra që do pësem, do të thot që mënyra se si po silën, janë duket se shumë groteske, me duket të shumë fyse për qytetarët shqiptarë. Aq më tepër pastaj që po të bësh llogaritë të holl shumë analizën ekonomike, sigurisht siç jemi trumbetuar fillimisht kur ne servirur koncesionet PPP, se të cilët tonë që tani shpëtoi Shqipëria, kështu të gjërat, vjen se rezultati tani dalin që janë gropat zeza, është vatra korrupsioni. Nuk dua të dyshoj dhe ta lutoj absolutisht për kompaninë ndërkombëtare Shell, apo për mënyrën se si do analizojnë gjërat, po do të them është parakoshme një gjë e tillë. Do të thotë që momentin e Zoti Sula, në fakt kryeministri e specifikoi që testimet do të kryhen në tetor, pra aty do të merret vesh nëse ka apo nuk ka mundësi për gjetjen e naftës, por indicjet, tha kryeministri, pra indicjet janë të mira. Ju mendoni që gjitha kjo është një stisje, është një propagandë për të mbuluar zhvillimet e fundit, pra hetimet që po bëhen nga spaku për inceneratorët, fillimisht tashmë për koncesionin e sterilizimit e tjerë e tjerë? Po mirë, pyetja që të shtrohet çdo njeri normal, çdo qytetar, apo një person i cili ka 2 gram mend, do thoshte, po mirë, pse do të tasuaj tash në gusht nuk presi tetori? Se këtë ngutë, qëfar shtyhet, qëfar ka, që nuk pritet, në minutë thash, uroj me gjithë shpirt që të ndodhe a gjë. Po si kur larkë shohë, mos jetë e vërtet, atëherë, që do të themi? Pra, në momentin caktuar, në kohën e caktuar, dhe ajtë më tepër kur kompania
kompania vet nuk ka asnjë deklaratë për shtyp, asnjë dhënje informacioni, do të thotë që prit një herë, sepse më të parë do të interesuar do të jeni ndihmën ato, se këto nuk janë parat as buxhetit të shtetit, as qeverisë shqiptare, as taksat tona të cilët po investoni, po investon kompania në mënyrë private, që do të thotë nuk mund të dalë asun dhe asnjë politikan rrasë kryeministri i vendit të thotë të flasë për një investim të cilët po e bën kompania Shell, po sigurisht përpara kohë, të desha të them. Për mua është e tepruar kjo sjellje dhe sigurisht prapë të çon pastaj të mendosh edhe kur thon ta humbësh shpirt të thuash diçka e bëjnë për propagandën e mbështyrjes si ka kapur këtë majorancë për skandalet. Mos harroni që mbasi javën e fillon edhe sezoni i ri i parlamentit dhe parlamenti shqiptar u mbyll me një do të thosha debate të forta politike, miratimi i ligjit për kanapesin apo ndërprerja fondeve të zhbërës nga ana e Bashkimit Evropian, problematike të tjera të cilat po flitet përsëri, flitet që shtatori apo projekt ligji për studentët e mjekësisë që i detyron ata që të punojnë këtu pra të mos largohen, po. Flitet për një listë të nëngradave që ka pjesëtar të mëdhenj, pjesëtar të majorancës, deri në nivelet larta, për dikan, deputet, ministra. Flitet për problematike të tjera, për skandale të tjera, të cilët apo hetime të tjera të cilët janë nga spaku. Pra ka mundi shikoj që një vjesht shumë të nxehtë dhe kam thënë, nuk po marr unë atributet si njeriu se cili ka parashikuar këtë, po kam thënë që është përpara një viti e ca, që të vitit 2022-2023 deri 2024 do jenë vite shumë kam thënë shpresëdhënëse për Shqipërinë, nga gjithmonë nga ana e spakut, nga ana e drejtësisë dhe faktorëve ndërkombëtar, se kam thënë se po të jetë për këtë politikë, kjo politikë nuk po shkon, nuk e çon vendin drejt rregullimit edhe veten e saj, po ja çon veten drejt degradimit. Dhe për këtë jam i bindur 100% që shpëtimi i vetëm i Shqipërisë do të vijë nga drejtësia. Gjithkusht mund të thotë që por nuk është drejtësia që do të bëj ndryshimet politike. Po, do t'i bëj drejtësia, sepse mu më kujton vitet 80, fundi vitit 80 në Itali, kur Bettino Craxi përfundoi dhe vdiq në ekzil në Tunizi, apo Giulio Andreotti që përfundoi deri te sa mbylli sytë të dyrë të gjykatave, dhe sigurisht shoqja e Italia, edhe mori një festë jashtëzakonisht të fortë pastaj. Dhe Shqipëria tani ka arritur në nivele të tilla të cilët janë të frikshme. Edhe po të shikosh, ju gjithë jeni, edhe ajtë po ju që gazetarë kemë shumë informacion, shikoni Sky, qarë po ndodhë me edhe.